Shikues nderuar, assalamu alaikum wa rahmatullah. Mirë se po takohemi edhe sonte në takimin e radhës në transmetim të drejtë për drejtë në emisionin ton. Ky është Zoti im. Do të vazhdojmë sonte të trajtojmë do të thotë tema që kanë të bëjnë me raportet tona me Zotin Xhella Xhelaluhu, me njohjen tonë për Zotin e tema tjera që realisht neve në duhen në këtë lidhje të domosdoshme me krijuesin tonë. Në takimin e kaluar kemi përmendur se përderisa adhurimi është mënyra e vetme e komunikimit me Allahun Xhella Xhelaluhu dhe lidhja e vetme që na lidh me të, atë ne duhet tashmë të përkujdesemi për shtyllat e rëndësishme mbi të ndërtohet ky adhurim. Dhe kur flasim për këtë temë atëherë padyshim se tema kryesore dhe pika kryesore është dashuria ndaj Zotit Xhella Xhelaluhu. Andaj në takimin e kaluar kemi folur për do të thotë dashurinë ndaj Zotit ton. Ta dojmë Zotin Xhella Xhelaluhu. Atë kemi përmendur se njerëzit natyrshëm e dojnë Allahun Xhella Xhelaluhu, normal. Mirë po kjo dashuri e natyrshme ndaj Allahut Xhella Xhelaluhu jo gjithmonë është e mjaftueshme për të nëmbajtur gjallë lidhën me Allahun Xhella Xhelaluhu. Jo mjaftueshëm është kjo dashuri që të në leviz në nënshtrim dhe për ullje dhe Allahun Xhella Xhelaluhu. Andaj duhet që këtë dashuri të natyrshme dhe Allahut të mënduar ta ushqim edhe me faktor tjerë të cilët garantojnë qëndrueshmëri dhe stabilitet të kësaj dashurie. Dhe në kuadrë të kësaj kemi përmendur se aja që garanton këtë vazhdimësi, këtë stabilitet, është njohja ndaj Zotit Xhella Xhelaluhu, ta njohim Allahun e mënduar. Do thotë ta njohim Allahun Xhella Xhelaluhu, nën kupton ta njohim Allahun, krijuesin ton, përmes emrave të tij, cilësive të tij që ai ka folur për ton Kur'an, ta shohim sa i bukur është, sa madhështor është, sa i mirë është, sa i këndshëm e kështu me radhë. Dhe në anë tjetër të njohim begatit që Allah na ka begatuar me to. Me tema që ka të bëjë me njohjen e Zotit Xhellahu Ala në kuptimin e parë, është tim shumë e gjatë dhe kam dëshimet e të mirën më tepër, e kam lënë për më vonë. Ndërsa, son do të flasë për, do të thotë, pjesën e parë të këtyre shkaqeve që ka të bëjë me njohjen e begative të Allah Xhellahu Ala. Prandaj, edhe e kam tituluar tashmë këtë emision son të edhe të tiret në vijem, pse e duam Zotin tonë. Kjo është pyetja e madhe që kërkon përgjigje të vazhdueshme. Pse e duam Allahun Xhellahu Ala? Njerëzit në jetën e përditshme janë të prirur që ta dojnë atë që kujdeset për ta. Atë që ju ndihmon. Atë që i mëson e kështu me radhë. E dojnë. Dhe përderisa është kështu, dhe jemi në gjendje që ndaj këtyre njerëzve jemi shumë mirënjohës, të kujdesshëm, mundojme gjithmonë të akthejmë me të mirë këtë bamirësi që ne e kemi bërë, këtë kujdes, atëre, si që nëmë punë në raport me Zotin Xhella Xhelaluhu. A e dim na, për shambull, praktikisht, si kujdesit Allahu për neve. Kujdesit Allahu për neve të ndëruar, shikuas, nuk ka të bëj vetëm me krijimin, ne ka krijuar Zoti. Jo, edhe për këtë të flasim, për kujdesin Allahu për krijimin tonë. Si është kujdesi Allahu Xhella Xhelaluhu që krijimi unë tjetë i përsosur, i plot, gjithë shka tjetë në vendin e vetë, të funksionën si duhet. Kjo është tim tjetër. Mi pasur dhe të nasë për, dhe më honë, kujdesin Allahu për neve që ka dhe me udhëzimin tonë. Allahu na ka udhëzuar. Udhëzimi është pjesa më e rëndësishme e begative. Dhe të të, nëse ki një të mirë në dorë, nuk din me e përdorë, nuk ka knatësi. Ma dje është ma keqë se mos me paseq. Parëna për njëri cili nuk ka telefon fare. Ndinë mangësia ma për shtatët, adaptohet. Ama parëna me pas telefon edhe mos me ditë kodin me qilë. Sari duhet me thirë, su në qilë. Sari duhet me full me dikën, su në qilë. Do me hi në internet, së në qilë, kodin e ka arrua. I duhet një udhëzim për dikujt kodi që është ashtu. Ajë që ta ka zonë kodin, e pësi ko 4 numra veç. Sa i mirë njës.
Ese të mundësam mi u qasë pas taj një pajisje që t'jatë me 10-10 shërbime. Shiko një kod, 4 shifrur, të mundësam që t'kesh qasin e 10-10 shërbime tjera që kjo pajisje nuk ti mundësam pa njën e këti kodi. Përndaj, sa është më nësi kodi? Shumë. Shumë është më nësi. E më slasë për udhëzimet e më të tjeshme, edhe në aplikacionet pasaj kushtë mësën shumë i përdore, kushtë më radhë. Sa është më nësi. Ndë Allah Gjellera në ka kryuar, po, Allah të barë këta në ka japë begatit, edhe kjo është më nësi. Mirë po, kujdesi ti që ne e timit të udhëzuar, është më të vërtet shumë i veçantë. Për qëfar udhëzimi po flasë? Udhëzimi i Allahut ndaj krijesave është kryesisht i ka dhe pastaj në llojet e veta, po kryesisht është udhëzimi i Allahut xhallahu ala që na ka dhënë Allahu xhallahu ala është udhëzimi i parë është udhëzimi i tjetuarit, udhëzimi i përdorimit begative, udhëzimi i marrjes edhe përdorimit asaj që na bën dobi. Allah na ka udhëzuar. Dhe e dyta, udhëzimi ende më i rëndësishëm, udhëzimi që ka të bëjë me adhurimin, udhëzimi që ka të bëjë me vlerat, udhëzimi që ka të bëjë me moralin, udhëzimi që ka të bëjë me mësimin, me dijen e kështu me radhë. Dhe dyat është kujdesi Allah xhallahu ala që ne me të vërtetë të marrim mësimet e duhura të mjaftueshme. Dhe Allah xhallahu ala e ka kriju botën, e ka mbushur me begati, dhe ka krijuar, edhe kjo është madhështore. Mirë, po para mëndëni, me nëllonë Allah xhallahu ala, këta është kështu të hecin të ashtë në përbotën. Sa kodi kështë me qenë, sa premi kështë me qenë. Nuk shumë ditë, kjo apo ajo. Nuk shumë ditë, shumë gjëra nuk shumë ditë. Allah xhallahu na ka udhëzuar, është kujdes për neve Allah të barë kutala. Përndaj Allah thot në Kur'an, alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Allah është ai që është për kujdes për krijimin e juaj, që të krijoni si duhet. Dhe ai ju ka krijuar. Dhe pastaj ju ka udhëzuar. Çka nuk kuptoni ka udhëzuar këtu? Nuk kupton se Allah xhallahu është kujdesur për juve, ju ka krijuar si duhet. Mirë, po edhe ju ka udhëzuar, do thot si me e kërkua që ju bën dobi. Fëmiu si të lindë, me njerë e kërkon budimin e jetës, gjirin e nënës ti. Kush e ka udhëzu? Kush e udhëzon foshnjën, ose para kësoj në barku në nënës, kush e udhëzon foshnjën që atje të merë ushqimin nga nënë ti? Kush e udhëzon posa të del të merë fërim? Kush e udhëzon? Të me ndukën këto gjëra që ndodhë në mjërë automatike, normali, jo, jo. Allah e mësën. Të gjithë mjekët e dunjas bashkë më bo, e prind, e të afërmit, me të du me mësu fëmijën kur del nga barë kujnënës, me marë frim, si me thith, si me lëshu, nuk këshim me pasë mësi. Allahu Gjallahu Ala e ka udhëzu. Si da bënë këtë? Allahu Gjallahu Ala e ka udhëzu fëmijën se cilë është ushqimi i përshtashën për ta. Pra ne asë një ushqim të të nuk e pranan. Për vetë se qumështit. Allah e ka mësuar si me e thith gjirën e nënës ti. Allah e ka udhëzuar. Shikon, nga fillim kujdesi Allah xhallahu ala për këtë fazë kritike të rëndësishme, vendimtare për vazhdimësinë e jetës. Pastaj Allah xhallahu ala ka udhëzuar njeriu, e ka mësuar çka është e dobishme, çka është e dëmshme. E ka udhëzuar se hesja në përlarësi rrezikshme. Zjarri rrezikshëm. Kjo është e dobishme, e kështu me radhë. Kjo është udhëzim e rëndësi. Dhe sa më tepër zbulojmë udhëzimet të këtila njëtën tonë, e dojmë Allah xhallahu ala. Ka gjitha këtu Allah na i ka mësuar. Gjitha këtu kode që realisht pasurje fshihen shumë gjëra, Allah na i ka dëshifruar. Allah na i ka sëruar. Duke na dhe në të shmëri që përmesaj njëmë njësë gjëra, por pasaj duke na dhe edhe aftësi mendore që t'i kuptojmë nëse gjëra tjera, t'i zbulojmë dhe hullumtojmë. Njëri është krijesë e vetme, njëri është krijesë e vetme, e cila, do të thotë, e ka
të zhvilluar dhe ka të integruar mbrana vetës saj, shqisin, pa, kështu pa e quaj, kushtimisht, shqisin e hulumtimit dhe kurreshtjes. Pse kjo? E pse kjo ndodhë të? Për shambë, i vetëmi. Nuk ka zbulimet e kafsht. Nuk ka zbulimet. Allah Gjellola jo ka dhenë shpend, për shambë, zëqt. Për e që i ka farë Allah fluturujnë. Se kanë zbulu ato fluturimin. Po njeri s'ka fluturu. Ta është në fluturan, me pajisje. Kush e ka mësu? Allah Gjellola. E ka odhëzu që të merë frimzim nga zogut, të merë frimzim nga kjo. Po, dikur më dhëtë, po shkenstart duke hulumtu, e vërtet, kush i ka odhëzu dhe ti hulumtimi? Allah i mënuar. Kush i odhëzuan për këtë? Allah u gjellë e gjelalu. Kur dënë aj, dhe kuj dënë aja këtë odhëzim? Sonë është lesu jeta me këtë odhëzime? Shumë që kënëruar. Andaj duha tëmë që odhëzimi për jetën, udhëzimi për shërim negative është nga mirësitë e mëdha të Allahu xhalla wala. A do të kenë rast këtë të shpalosim në vazhdimsi kur flasim edhe për emrat Allahu xhalla wala. Mirë po, spaku në këtë pjesë të jemi më të kujdesshëm, më të vëmendshëm, më suqil karshi këtij realiteti. Allahu na kozuar. Dhe sa për shembull të ecë, edhe ashtu siç ka mësuar Allahu me ecë. Sa të fol, të kozuar Allahu xhalla wala me përdor shpejt e dhura që të kuptohesh. Edhe kjo është udhëzim. Të ka mësu me fol. Të ka udhëzu për fjalë duhura. Që të kuptuaj mes vete. Kush na ka udhëzuar që kur jemi të etur të kërkojmë ujë? Kush? Allahu xhala xhelalu. Çfarë begatie. Dhe sara të shërbehem me këto udhëzime, e shërbehem me të me qindra mira haqja ditës. Sërë të shërbehem me këto udhëzime, kë shërbehem me këto udhëzime, letjet nga njëra anë, përfitim nga begatit, po nga anë tjetër letjet, mbushje e zemrës me dashnin dhe Allah Gjellë Vala. Zotë i mëndëshëm. Allah në anë kam suar. Kjo është udhëzimi i parë. Udhëzimi i dytë, të nëruar, shikuas, është më rëndësishëm se i pari. Aja është udhëzimi që ka të bëjë me besimin, me adhurimin dhe Allah të barëk o tala, shpallin e Allah ka dërguar. E këtu ka me të vërtet materialit mjaftu shumë që mund të shërben në njërë perfekte për ushqimin e zemrës tonë, për mbushin e zemrëve tona me dëshurin dhe Allah të mëdhnuar. Sa është më rëndësi besimi në Allah në jetë në kësaj bote? Shumë. Qëfar do të ishte njëri u pa besim në Allah në Gjellë Vala? Shumë i frekshëm, shumë i të mërshëm. Si do të ishte bota pa pejgamber? Si do të ishte bota pa shpallje, pa libra të Zotit? Ka dësa njerë që fatkecisht me qëllim ose pa qëllim, me vedia apo me ignorancë, së më rëndësi, që tentojnë që problemet e njerëzve, konfliktet mes njerëzve, t'i afaturojnë fes. Kinëse këta njerëz, në emër të fes, bojnë kështu. Dështë na i shumë që luftat vdekje prurëse me miliona viktima, që janë shkaklu të kënjerëzit, realisht nuk kanë pasë motive fetare. Edhe sad, nuk kanë motive fetare, shumica, ato mund të tentuat të marë një loj petë ku fetarë, padrecisht, por, nuk duhet shumë hulum të me pase, nuk është për qështje fetare, është për tjera probleme, është për tjera probleme. Gjitha to padresi, gjitha to zulume, gjitha to keqpërdrime, sa lufta, për shamu, lufta e dytë botnore, me milionet e vrarë, me vodije fetare, feja ka qenë për këtë punë? Absolutisht, absolutisht nuk ka qenë, e dimna. Ka qenë realisht smundja e një njeriu apo një grupi njerëzish. Smundja mendjemadhësisë e vetknaçisë, e vetpëlqimit që bien dash me zimë fetare. Ndjenja se ai ka e përsi dhe duhet të tjerë me i shkel. Kjo ka si luftën. Pretendime territoriale. Lufta për resurse caktuara, nën toksore, mbi toksore, kështu me radhë. Këto disin lufta. Po pasa njerëzit mund të marrim një petë kufetar për ta legjitimu konfliktin, për të regrutu njerë caktuar, kjo përnëm tjetër është.
Mirë po, gjatë historis, rralë herë mund të gjejmë, do të thotë, që feja ka qenë motiv për të vronë njërës me zveti. Feja ka posë mundësit me qenë motiv për të qëtëru njërësit nga, nga themra e pushtuzve tiran e diktator. Po, nëse feja u shqenë të këniri u dashurin për lirin, e bën krenar, nuk e len tjetë i shty për e imposhtur, e njëri unë në kërkim të vetë vetës, dhe në përpjekje për me jetu jetën e ti lirë, po, reagon nga njëra. Këtu mund këtë ndikim feja, por është shumë pozitiv. Kënë njëri unë liruat nga romnia, është pozitive. Andaj duha thëmë që këto dilemat të pa qëndrushme, realisht janë tendencioze që realisht probleme që i sill materializmi t'ja faturojnë padrësisht fesë. Se do qoftë të nërruar, Allahu Gjellar është kujdes për neve që ne t'jemi të ullëzuar. A ne shikojnë e përshamë në Kur'an. Allahu Gjellar Gjellar hu në kaptin e partë të Kur'anit, në fillim të Kur'anit, Allahu na ka mësuar lutjen e parë. Lutja e parë në Kur'an dhe lutja më e rëndësishme që i drejtohet Zotit e Gjithësisë nga robi i tij është ihdinas siratal mustaqim. Na udhëzon në rrugën e drejtë. Mirë, Allah na po të lutim na udhëzon në rrugën e drejtë. Në fillim të Kur'anit. Pastaj vije përgjigje. Dhalikal kitabu la rayba fi. Ky është një libër që s'ka pikë mbyshje atë. Hudan lil muttaqin. Është udhëzim për të devotshmit. Ja ku keni udhëzimin, shikoj Allah e quajnë libet hudan, udhëzim. E pastaj vazhdojnë udhëzime të shpalosen njëra pas tjetrës, njëra pas tjetrës, në forma të ndryshme deri në detajet më të imta të jetës tonë. Allahu na mëson se t'ja bëjmë. Dhe kur lexojmë Kur'anin, çfarë shpjegimi? Do të çfarë kujdesi për me kuptu? Nuk është libër enigmatik. Nuk është libër, nuk është libër me shifra. Jo, jo. E lexon e kupton. Normal, thëllimin, kuptime, nxjerrja e dispozitave, duhet bëhet nga ekspertëve, nga se normal të kërkohet dije, kërkohet njohuri, mi po nuk është diçka, nuk është diçka që ka të bëjë sikur se ka libra të caktuara me shifra, me është i pakuptueshëm, ja, Kurani është i thjeshtë. Ka mos njeriu i thjeshtë, i rëndom, me lezu Kurani deri, pivëdim deri në fund, edhe me nxjerr përfitime, maramense. Është një libër që i përshtatet edhe njeriu më thjesht, edhe njeriu më akademik. Të dy të mund me lexu këtë libër. Që nuk ndodh me libra të tjerë. Por ka libra që mund të jenë përshtatshëm për një kategori të njerëzve ato, akademik. Mjaon njerëz të tjerë s'u kuptojnë. Absolutisht. Ka libra që e lexojnë i shtresa këto njerëzve, por shumë në roman, në diçka se është i lehtë, ama s'e lexojnë njerëz akademik këtë punë. Kurani ka bashkuar të gjithë njerëzin sufrën e tij. Dhe për gjithë ka që ka me hongër aty. Kush është kujdes për këtë lëjlëshmëri ushqimesh që i përshtaten të gjitha kategorive të njerëzve? Allahu Gjallahu Ala. Vetëm kur ulesh në këtë sofër dhe të fillash të shijosh begatit e këti udhëzimi dhe lëjlëshmin e ushqimi në këtë sofër e kuptan kujdes në Allahot për ty dhe për mu. Që ti me të udhëzuar, mos të bredhim, mos të bëhemi, mos të bëhemi shenjë e letë e shejtanit, në godet kur dënë ajë. Na dhe vjen nga rruga Allah të mëndonuar, nga rruga e të qenë njëri. Ti këthemi fjolës e Zotit. Krasë saj, jo vetëm Kurani, Allah Gjellegjallu për pare ka zbit edhe libra tjerë, ka zbit Tevratin, ka zbit Zëburin, ka zbit Injilin, ka zbrit Allahu Gjellë Gjellalu Kur'anin, ka zbrit fletushka që ja ka në Ibrahimit alësam, fletushka të Musaut alësam, e shumë tira që disa i dime, shumë tira nuk i dime. E për gjitha këto janë të reguës i kujdes Allahu Gjellalu për neve në vazhdimësi. Pastaj, kujdesi që edhe këto libra, ti kuptojmë që është duhet, që ka, fillimisht kujdesi për zbritin e librave, që mos të bredhim, kujdesi për shtjellimin e duhet mbran librave, e dyta, e treta kujdesi për kuptimin e duhur të librave përmes dërgimit të pejgamberëve. Që ta shohim edhe modelin praktik se zbatimi i këtyre udhëzimeve është i mundshëm.
Andaj, njerëzit kanë kërkuar që Allahu Gjallahu Ala me dërgu, për shambull nga pejgambert, me dërgu Allahu melek. Pse njëri, lesin Allahu melek. Nuk ka dërgu Allahu melek pejgamber. Pse? Pse melek të ma të fuqishëm, jënë ma afer Allahu Gjallahu Gjallahu, po më ne devat shumë, si ka dërgu Allahu ta. Pse? Po kujdesi Allahu për neve që dvjeni pejgamber që si na, han, pin, flen, lodhët, smuhët, që ti kemi u dhimë më të kapshme, sa i kujdeshëm. Me onë me lek, i pa kapshëm është, me lekus flen, me lekus han as pin, as ko epsh. A ne kështë me qenë fështir me njek rrugën e me lekve. Ashtë kujdesë Allah Gjallarë me dugu pejgamber. E pëse këta pejgamber, sarë kanë anë tokë, janë keqë drejtu. Kapit në që janë vra, kapit në që janë përgjakë, janë dëbu, në format të ndryshme, është ushtru dhunë e tyne, me gjithat Allah Gjallahu ka dërgu pejgamber, e pse ka qenë me kosto për ta pejgamber, mirë po kujdesi Allah Gjallahu për njerëzit, ka bërë që me që pejgamber, që njerëzit mos të kenë asë një argument, nesër të ka Allah Gjallahu se nuk kemi dit, është kujdesi të gjitha të sigurohen për udhëzimin e njerëzit, andaj, ja ka në të shmërin e pastër si një infrastrukturë e brendshme që mbi te lirshë mund të ndërtohet besimi. Ja ka dhenë mendjen dhe logjikën e pastër që me te i kupton argumentet. Ja ka zbit argumentet bindëse që bindë përputhje me logjikën e njeriut. Ja ka dërgu pejgamberin që jamësën si me kuptu këtë dhe ja dëshmon praktikisht se është e mundshme të zbatonu zimet. Qëfa kujdesi? Prapë ku njeriu e lëshon rrugën e Allahut, dhe dikur e kupton se ka kapu, dënë mu këthy, Allahu Gjallahu Ala kujdeset për pendimin e ti, dhe për planimin e ti, një në vazhdushme. Ona ishë këndëruar, i tërë kë kujdes që ka me cindra shembuj, i tërë kë kujdes që ka me dhjetra, dhjetra dëshmin Kur'an, e cindra, cindra tjera, është me të vërde një borim, i pashtershëm, i dashuris në Allah Gjellera. Ande pse dojmë Allah Gjellera? E dojmë për shumë, shumë arsye, të panumër të në arsye. Por nga më kryesorët është udhëzimi, ajna ka udhëzuar. Për në Allah Gjellera ka thënë, ja i badi, o rob të mi, kullu kum dallun, illa men hedejtu, të gjithin të humbur, të dështuar, përveç ata që unë i kam udhëzuar. Dhe udhëzimi i parë, udhëzimi i aspektit material, shkencor, natyror, të kësaj dhune, i ka mësua Allah Gjallahu Ala njerëzit, i ka udhëzu për zbulimet caktuara, për shpiket caktuara, për përdim caktuara, Allah i ka mësua. E pranua për nuk e pranua, për kë ka dëshmi tjera të shumëta. Edhe ata që e mëhojnë Allah Gjallahu Ala, i ka udhëzu në këtë aspekt. Kujdesi i Allah për njerëzit. Dhe i ka odhëzu pastaj duke kujdes me shpallje, me shpallus argumenteve. Shikoj në uar, një njeri i cili është i zhveshur nga paragjykimet, nuk ka kalkulimi e psharaka as materialiste, e kërkan të vërtetin dhe vetëm të vërtetin. E kërkan të vërtetin dhe vetëm të vërtetin. Ky njeri, në qofse me këtë njet, me këtë pregaditja, i qasët fjallës e Zotë Gjellahu Ala. Ka odhëzu. Pa tjetër, e pa mund shmësht, e pa mund shmësht, ky njeri mësë me besu Allah në Gjallahu Ala dhe mësë me adhru Allah në të parë këtër. Pse a thuvam? Përshka këtë qertësis argumenteve, përshka këtë mjaftu e shmëris argumenteve, me bollëk argumente, përshka këtë shpjegimet të thukt dhe racional dhe logik të argumenteve, për këtë arsye. Andaj, shikoni sot, për shembull, shumë ka njerëz që i kthehen islamit. Nga profile të ndryshme, shkencëtar, akademik, profesor, mund të jetë mjek, tregtar, profile të ndryshme të lloj-llojshme, ose nuk e di të gjithë, të gjithë. Dhe kur lexojmë përvojat e tyre, pse është bo musliman kënjëri?
Pse është udhëzu kë njëri për shembull tash? Pse është udhëzu në rrugë të Zotit? Të gjithë e përmendin një fakt. Ajo është fuqia e argumenteve e fjalë të Allahut xhallahu te ala. Ata s'kanë interes. Ai, njerëz po thonë për të na, valla udhëzu pse pilojmë këto. Është në vërtetë. Absolutisht. E kam cek në emision e kaluar. Njeriu e adhuron Zotin pse e don. Nuk ka mundësi me adhuru Allahun xhallahu te ala për pag, për përfi materiale. Ai mund të fillojmë pas sonë që janë gat, nuk mund të kemi sinqert. E adhuron kur të shohin këta, më kur largohet për tyne, kse la ramanik. Te të çka? Ama i sinqert i përkushtum që ka shumë sot elhamdullah. Edhe nga besimtarët, edhe nga besimtarët. Nuk ka mundësi me qenë tillë për atë se për faktin që e don Allahun xhallahu te ala. E don Allahun te barekuta. E ata perëndim lindje ku do qofshin. Ata kush i pagun ata? Ose pse e bojnë këtë punë? Gjithë thotë mirë dhe ka materiale. Ma dje, hi e këndur nga pozita, nga benefitet të ndryshme, hi e këndur, përshka këse, dëshime e përqafu, finë allatë mandurë. Që e ka bukështu? Lenzaj për vajtë t'yne. E shesi është kujdesë Allah Gjellewala që këta njerëz të binë fjallë duhura, të binë argumentin duhura, dhe janë uzu. Përndaj, fjallë të Allah të garantoni uzim. Argumente Allah Gjellewala garantoni bindje. Mirë, po do të më zhvesh nga paradjykimet, nga kërkulimet e caktuara materialiste, nga asatojnë penges për udhëzim. E kur i qasëm i libit të latë, udhëzimeve të latë gjellëvele me këtë qasje dashamirëse, do të shojmë se, sa këna me dashë Allah gjellëvele? Sa këna me dashë Allah gjellëvele? Shkën të ruar të shkën të mjeku, ki halë, ki dertë, edhe e thëtë, këto mi marë, dodhë, po të këtë cështë, nga një herë, e pyet një pyetje nuk të përgjigjet, nuk të asëran. Nuk të thonë pse je smut. Ku e ke marrë këtë smunje? Nuk të regon për shembull, a është normale kjo? Së regon kur gjë. Pije që to është ima së njave. Sa dhe li thimë kënirë? E pëse kjo e krepi lachin? Në është ta e shërodhë me këtë lach? Me që thatë, nuk ma lash pegim në duar. Nuk ma shtosh i zemrën. Qysh, pëzmatosh këtë mjek. Në është ta me qefë së shkon më kur taj. Përdojmë gaj kër shkon për shembull, ta spjegon që ndëgja. Ashtë kjo kështu ta, përshë e merë ta, përshamu, e merë nështë edhe pjetë e skeletit, thë që kjo këtu, e ta që nuk ta heke e dhimbin, të halot dham, halot e smut, por që është ta shërën shpirtë me kësë spjegam, e dënë shumë, apo, aqë bukër ta ka spjegua, për. Sa këna dhimbjet shumë të njëtë, kur është sa bukër la po të qërën, sa bukër po të regon, kjo është burimi kësaj smunje, vjen përshka kësaj, ndodhë kështot, largohet kështot, njëke këtë rrugë, e kështu më radhë, sa e dënë Allah në gjellë valë. Me zipret me komuniku me te, me zipret me rizu fjallën e ti. Andaj, për këtë shpjegim, për këtë kujdes, për këtë udhëzim, Allah në gjellë valë dojmë. Edhe, edhe me Allah të barë të alë. Për kujdes një të vërdushmë, e i cili kujdes, në fond, për du me thanë të shqivën e vërë, edhe i pari, kujdesi Allah të për neve që të orientuemi si duhet natyrë, të shvizim begatit si duhet, të bëjmë zbulime, për të regulluar jetën tonë, për të ngritë cilësinë e jetës tonë. Dhe udhëzimi Allahu xhallahu ala me shpallje, që mos të bredhem në rrugët e ndryshme të djallit, por ta luajmë rolin si duhet, ta kuptojmë rolin e jetën tonë, të kuptojmë qëllimin e krijimit tonë, të kuptojmë jetën, të kuptojmë dunjën, të kuptojmë çka vjen përdej dunjës. Gjithë këtë kujdes, thash me qindra shembuj. Gjitha këtu kërë kuptan, gjithë këtë kujdes tash, sa ta shtonë dashnin dhe Allah të varëtën. Shumë e dënë, ma dje dënë mas shumë ti, nga se asë kush nuk ka mundësi, ma u kujdes për ty, dirin këtë nivel, dirin këtë detale, si kurse Allah gjelë dhe varë. Ndhe ato e dënë mas shumë ti. Edhe pse është kriju si unë, edhe pse, për shumë tira, edhe pse, edhe kjo. Kujdes, është kujdes për neve, asë kush nuk kujdeset. Si kujdes Allah për ti. E kur i kene parasysh gjitha këto që këtë uorën, gjitha këto kene parasysh, edhe në fund e kuptojmë se i tërë këtë kujdes Allah xhallahu ala për neve, edhe i pari, edhe i dyti, me gjitha detonet, realisht është pa asnjë interes. Neve nuk i duhemi farë Allah xhallahu ala, absolutisht. Prindi, mësusi, gjitha kush kujdes për ty,
dhe ka një përfitim nga kujdes. E ka, ka përfitim. Nuk po ftas në kuptim negativ, se për interes, po ka përfitim. Knatësia e familjes është përfitim. Knatësia e respekti që të japin fëmija, është përfitim. Kanaria që nesër e ki përshka këmive tu, se janë cëllëshëm me kanarit, është përfitim për ty. Ne fiton, mësusi fiton. Gjitho kush, gjithë na fitojmë një nga tjetëri. Nësë jemi tjilë, na shkëmbejmë përfitim me zvete. Shkëmbejmë me zvete. I vetë një relacion ku veç merë ti, e s'ki që ka me dhonë është raporti me Allahën të barë këtare. E kjo të bënë, hala, pas taj me dorë të matej për të, subhanallah, Zotë, pa i madrë shëmi. Ti s'ki nevoj për neve, asë me në vëzhu. S'ka të duhëm në ty, asë me të adhuru. Krejt njerë në dunjo, muqu, që ta është tonë, kej që ka. Pej s'kajt botësën, s'kajt botës. Të gjithë mungit në këm të nëruar, shikuas, të gjithë. Me lutë Allahun, me ronë sejgjde, me përmene, me net, me të spije, me subhanallah, me qka dush. A e ashton kjo fuqinë Allah Gjellewala? A bëm ma madhështor? Jo, vëllaj, absolutisht. Po edhe kretë me a këty shpinë uzimit Allah Gjellewala, kur kush të zbesën Allahun, kur kush heq? A e mërzit kjo zotin? A e bën ma dopt? Ma pak pushtetëshim? Absolutisht. Krejt është për neve. Sikur se tha Allah në andit kësi. Inna ma hi a'malukum wa fiha lakum. Jam punë të juve që ja u gurmbullaj, ja u ruj për ditën e takimit me Zotin Gjellewalav. Që është këtë i kujdes dhe kur të gjëhej që Allah është përte, jo, kur gjëzëm. I tëri në këthejt neve. Na fitojmë dhe na humbim. Varsish nga qasja jonë, ka shri këti kujdesi. Pra da ishë mënduar, nështë i marim të gjithë si normal, për shambull, e i themi, shikoh Allah si po kujdeset për fëmijën kër me frimë. Po thush, po normal, e Allah marim së është i gjallë. Jo, vëllaj, së është normal, për. Jo. Shikoh Allah si po kujdeset që tukat e stabile. Ma mu da me ecë, rahat mi tuk. Pa na mu, tuk a mu ditë non-stop. Non-stop mu ditë. Hajta dhe punati. Ndil punati, ndil fita, hajtë ndërtati, veç tukë ako më ndridhë. Veç një kujdes i Allahot më ljargu, stabilitet i tukës, kur gjësë në matë. Edhe na këtë rahati, këtë stabilitet, sëjtë dunjaja kështët, e kuptojmë nërmën, në qomë saba, në kësham, ecëm i tukë, qëtë ecëm rahat kryna punë, edhe absolutisht se kuptojmë se kujdes i Allahot Gjellewala ndaj neve e ka bërë qëtë stabile, për ndryshe, kush e kesh majtë këtë tukë? Kush e kesh majtë këtë tukë? A që këndruar, Allahu Gjellewala u kujdeset. Allahu kujdeset që detrat të rinë mrena kufive dhe shtretrat e vetë. Ne adim me bo mu dollë deti për i veni që ka bo të. Njëherë pa dollë, peq pak me një veni, 300 vjet i kam vjetë. Tsunami, Allah në rujtë. Veq njëherë u dollë, pak u dollë, kur gjyq, krasim me sa ka oqeane, sa ka ujtë. Aje pjesë që ka dollë, është shumë simbolike. Ama ka ditë mi vjetë 300 vjetë. Edhe me bosh katrime maramense, të të mërshme. Të ku që nuk o bashkë normal, po dikush për mon, dikush për kujdes, aja për vren, a për endin këtë kujdes? E tjera, e tjera, e tjera. Përndaj, gjitha këtu shëndroj në burime të pasur ta, të pashtërshme, që e ushqenë zemrën tënde me dashuri, dhe Allah Gjellewala. Dhe e du Allahun, pikame të, e du Allahun pëse tokën e mon të rafsht, qetë, e du Allahun pëse më kam su pëfri me marë, e du Allahun pëse më kam su me këshu, e du Allahun, pa fundë sështë, begatit shumë të atë. Kujdesit natën, kur flenti, kur s'ki kontrol me trupin tënë, realisht me funksion gjithë shka qërdu të, gjithë shka qërdu të. Për në që këndruar, për shambull, veç me paramenu. Njeri me pas nevoj gjatë gjumit me qenë nën kontrol të pajisjeve caktuara që të tëtë kujdesin për funksionimin e organeve. Nga se në gjumë, organet nuk din me funksionimin vetë vetiju.
sa pare kështë nuk shumë një gjumë. Parëna, një pajisje zamë, një pajisje melqin, një pajisje mushtit, një pajisje këto, të merë shumë, një spital, një dorë mu që unë kom, dhe të lejmë në, sa pare kështë me kënë këtë. Na këtë kuptujmë thjesht, normal, afton. Në ka normal. Mëne, është kujdesi Allahot. Pandaj, kjo është e që duhet të kuptujmë. Kjo është e që ja pasaj kuptim adhurimeve, edhe tirave që ka të bëjmë me raportin me Allah në Gjellewala. E dhe të vazhdojmë me këtë tim, pse e duha me Allah në Gjellewala. Sonë të ishte kujdesi, aje që në bënë me edashtë Allah në është kujdesi për ullëzimin. Të të marrë me tira kujdesit, shumë ta. Por sonë të deshta që, realisht, me një përmbledhje, të përzënë para jush, këtë formë të kujdesit Allah në dajneve që të vedisohemi për këtë rejtim, për këtë kujdes, hynu në dajneve, e të ashojmë me tira sy, të ashojmë ndryshe këtë kujdes Allah Gjellewala. Jo si rutine për dishme, pa e vrejt, jo vreje, vreje se është realitet. Vreje, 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 kujdes në Allah të këfmija jëtë, të këvetja jëtë, të këtoka, të këqili, të këhana, të gjithë shka ka cilësh. Vreje kujdes në Allah, libe në Allah. Qele këtë Kur'an, lezaje, shëkaj qëfar kujdesi, ka përzjet rafimet më të mira me t'i kalzuafën. Në formë më të bukur, pa zgjat, pa detajet, pa nevojshme, ja, gjithdo rësht është me kujdes dveçan i vendosën. Gjithdo formulim në mënyrë dveçan i shqaruar. Gjithdo dispozit në mënyrë më të bukur e shteluar. E kështë më rallë, vreje këtë kujdes. Dhe për shdo kujdes, alhamdulillah, o Zot për i madhje, o Allah për i mirje. Ndije me zemrën tënde këtë kujdes, shumë kime dasht. Do të përjetosh një dashuri të veçantë e Allahut të manduar. Në qoftë se, realisht, e vrejmë këtë kujdes të Allahut ndaj neve që ka dhe me udhëzimin. E thash, kujdesi Allahut nuk është vetëm për udhëzimin. Është dhe për shumë tjera. Mirë po, do të vazhdojmë të trajtojmë edhe të tjera me lejnë Allahut të manduar. Në këtë pjesë të parë, kaq me këtë shpjegim, shkojmë një pauzë dhe rikthehemi përsëri inshallah në pjesën e dytë dhe me inkuadrimin e juaj përmes telefonit të njohur tashmë për ju. Na ndiqni të bëjmë zotë shpëlef. Shikohet në ruar, u rikthehemi në pjesën e dytë të misionit ton ku tashmë përmes numrit që do të shfaqet në ekran të juaja së shpejti do të keni mundësi të inkuadroni dhe të kyqeni në këtë emision për të bërë pyetje juaj apo çka do të ju intereson me temën apo ndonjë çështje tjetër. Deri sot na bëhet me dije nga regjia se kemi telefonat. Unë po shdoros që të zëlcë pyetje që kanë përmes postës elektronike. Thot a bën të agjëroj tash në dimër ditët të bosht Ramazanit, por me dy njete, farzin dhe nafilet. Fillimisht, a bën me agjëru dimnit ditët e humbura të Ramazan që ka qenë verë? Po, lejot, nëse Ramazan ka qenë verës, për shambu, nuk është kusht që për t'i kompenzu këto ditë me qenë edhe verë. Nuk është kusht. Kjo është nga kujdesi Allahot për neve, nga ka lecuar. Dhe kjo është mirësia kësaj feje, që i merë parasysh edhe, dhe më thonë, mundësit e njerëzë dhe nevojt e tyne. Për ndaj lejot, nuk prish punë. Ndërso, kur bie fjole me agjëru njeti, njeti me kumë për farz. Në farz nuk pranon, nuk pranon një tjetër. Pra me po agjëroj farz, po edhe po du me kona file, jo, du me kona farz, e prejnë. Po agjëroj obligimin me kompenzu ditën e humbër që kam pas në atë ditë. Mirë po tash, a me gjurë të hanë atë martën, po, a bën me gjurë të hanë së ditë me mirë, bën, përshka këtë ditës. Por njëti me koni pastër dhe i qarë se po bëhet fjallë për farzën. Mirë tash me ka arrit telefonata e pare inkuadrojmë. Ordoni? Mirëmbrëma, o xhinderuva, selam aleikum. Mirëmbrëma, aleikum, selam. Allah është po bjetë për timet e veçanta që jetë të cigu, po në forë mas pari se po daljesh timet të të qme. A ka mund të tri një pykje me të bu? Po, urna, po dëgjojmë, me që ordoni. Natën e kompë shikti që ma lërët, isha dhe është të punë një, se qësa ku e ku, do me thonë, mu dikush o kam rri gati me qësi magjia, këqia, Allah i Malkov, e gjitha do sërme për abirë. E s'ke mund shma do sërme për shemë që kemi shkel me komo se dishka, edhe e kom një prikë shumë, shumë, dhe qëmë.
që sa ku kom prigjen për qëtëne, dhe me vërtit kom pa kur pa herë për këtëne semeve. Po, e dhe është ata është dishka paka shumë, e më farë për shprejen edhe për pytjen është apa lidhja. Ja, kuptu më falemlerit, zotë ju një moftë, po, kuptuva. Se preket këtyre qështjeve në disë era do të të kemi folë për të tema, në këtë emision, në emisionet tjera vazhdimisht, nga se jo rrëllëherë njerëz ju ndodhin problemet të kësa natyre. Këto gjyra ndodhin, ka njerëz keqadashës, keqëbërës, njerëz të likë, ndryshëm, që nuk dojnë me pa dikon mirë, nuk dojnë dikur më u zhvillu. Mirë, po e mirë është se këta janë me mundësi të kufizume, nuk mund me bëjt qka dojnë, sa dojnë, kur dojnë. Absolutisht, nga se Allah Gjellewala nuk jo mundësën gjithmonë që ta të kjenë sukses. Por nga njerën ndodhë që si sprovë me uprejt nga këto qështja. Andaj, konsideroj që në lidhe me këtë problem, dojtë njëriju që të fortifikuat shumë optën. Që ka tash për shambull, është një virus, COVID-19. Nësë mundë më asgjësu ato, aja është realitet. Por qka për marë, po tentojmë, po tentojmë ndërmarë masa më mbërët për ti. Edhe nga ne pësa ato masa nuk për janë favorin tonë, nuk për janë të leta për më gjithatë, po duhet më ndërmarë. Sa për kemë të rëshë me bëjtë maskën? Baja ty, si jam su me këtë maskën. Pa të lash është maskën, e këllet, po duhet me bëjtë. Do të përbojmë dhe qka pëse, për më mbërët për një virusi. Aja është, nuk muna me më hutër këtë qështje. Distanca, për shambull. Nështë, njëri e mërton djallin, e mërton vajzën, su më bënd, për shambull, dashë një qka qepë. Që ke mu, duhet me mbërët. Hekum dorë për i gjërave, që kërës kërëm e këdur për tyne, po qepë, po hekum dorë. Pse? Më mbërët për një virusë. Andaj këto gjëra ekzistojnë, këto puna e magjive, ekzistojnë, asë mundu këto mi asgjësu, mi hupi dunjas. Jam pjesë e dunjas, si dunja që ka shumë sprova tjera, ka metat shumë të adhe, kjo është pjesë e sprovës. Por ne mundëm me ndërmarë masa që, realisht, në ndihmojnë me lene Allah Gjellera, më mbrët në këto shirë. Distanca nga mëkatët, për shambull, apo edhe me rujt gjuhën, maska, për shambull, me rujt gjuhën, mos me folë gjëra për onë që të atakojnë, me përmend Allah në sa ma shpesh, me dëgju Kur'an, me falë namaz, me lutë Allah më të mbrun nga këto shere, e këtu e në masa që ne ndërmarëm. Ndërmarëm masa si duhet, dhe në Allah më bështetemi me bindje, se nuk ka mundësi me në godit asgjë palen Allah Gjellewale. Andaj nësë Allah lejen me ndo dhe qka, është sprovë për ti, aje dim se ka dërgu, ne bojmë sabër, edhe fitojmë me këtë shpëllim. Kjo është shpjegimi i Islam për këtë çështje. Prandaj në Allah më bështet, lutë Allah Gjallahu Ala, lutë Allah me nëmbrojt, po lutë edhe kundër këtë në sene vaftën. Që Allah me i shkatru, Allah Gjallahu Ala me smidhon sukses e kështu marrë, lutë Allah Gjallahu Ala. Në vazhdimësi, për mëse e raporti me Zotë Gjallahu Ala, si kështë, këtheu taj, bështet në te vazhdimisht, e tjera që janë spjegu dhe janë të njura, dhe me lene Allah besoj që do t'jesh e rujt dhe mbrojt nga këto senat. Allah në rujt nga këto shere, nga këto përneme, dhe Allah Gjellewala njerëzit li kur sukses më sëllasht. Mirë, kemi telefonat e një kuadrojmë. Alo. Por nëni. Selam aleikum, kuq. Aleikum, selam. Ko është ty shola zupës për dhejët, për këtë mundi që për banët për to, që në ozëri, që për në bëjtën fejës, në bëjtën dhe e shla kështu dhe pyqe, sa qëfa veprime në të leja si ratë zëpit, duhet me bonë që me konë ma ofra lavët. Po. Që të një pyqe, në ashtar jam i qarë në pyqe. Po e qarë shumë por, në? Anë, në më thonën, qëfa veprime si njerë në si ratë zëpit, po. Duhet me bonë që djetë të tërën që me konë ma ofra lavët. Po e kuptova këtë, a këtë një pyqe të tërë, besim kja? Jo, veç e dy gjerojt i shohat i Zotë i shpërblet. Amin, shumë falemderit, Zotë i shpërblet dhe, falemderit shumë. Pyetje shumë e rëndësishme edhe pyetje me tema tona që dimi duke sëru. Edhe kjo duhet të bëjë nga jonë, qysh më afru të Allahu Xhallahu Ala. Nga se kur i afër Zotit, s'bën dëm tani të tërshka, a je larga nga të pas tepsat. Nga se i afër dijes, i afër mëshires, i afër falis, i afër gjithë shkafit mirë të Allahu Xhallahu Ala. Si më afru të Allahu Xhallahu Ala. Të Allahu afrohemi duke ndjekur udhëzimet e tij. Allah e ka qenë këtë udhëzim, këtë shpallje, e ka dhënë këtë pejgamber, më tregu që çish më afro.
ti e një kuzime, tu një kuzime, duke një kuzime, duke një kuzime, vazhdimisht duke afru të kallaj gjatë dëvara. Me zemrën tone, me gjuën tone, me gjimtyrët tua, e kështë marrë. Dëmonë, nga një ranë, duke ndjekur udhëzimet e Allahu xhallahu ala, afro është ajë. Nga anë tjetër, duke u largu nga gjithçka që Allahu nuk dan, te Allahu afro është. Dëmonë, nëse e bën atë që Allahu e dan, afro është e këzoti. Nëse largosh nga që Allahu nuk e dan, afro është e Allahu xhallahu ala. Nëse do dhe kundër të Allahu narujt, nëse njeriu nuk e bën atë që Allahu e dan, largohet për tina. Çdo mëkat largon pi Allahu xhallahu ala. Çdo pendim të afrohet tek Allahu xhallahu ala. Prandaj Allahu xhallahu ala inna Allahu qaribun min al-muhsinin. Allahu është afër bamirzve. Ata që bëjnë mirë, punë mira, afrohet Allahu. Na lejon që t'i afrohemi vazhdimisht Allahu xhallahu ala. Lutja na afron me Allahu xhallahu ala. Lutja na afron me Allahu xhallahu ala. Mi bëjmë mirë njerëzve, krijesat Allahu xhallahu ala na afron tek Allahu te barekutaallahu. Është shumë e shumë tjera. Andaj çdo punë e mirë që e dënë Zoti, të afron të kallahu. Largimi nga gjithë pun e kje që Allah nuk e dënë, të afron të kallahu gjellë levarë. Qëfar dhe kofte? Që ti njetin e ki, mu afru të kallahu gjellë levarë. Pse e bon këtë pun të mirë? Pse Allah e dënë, afruosh. Pse largohen nga këtë pun e kje që? Pse Allah e dënë, afruosh të kallahu gjellë levarë. Dhe thot, i ki dy kushte kryesore. Njeti sinqert që e bëj këtë vepër, ose e braktisi këtë vepër, veç për hirtë Allahot. Pse Allah e dënë. Kjo është e parë. E dyta, une kam njëtë mirë dhe në këtë njëtë une e ndjekë rrugën Allah xhallahu ala. Nga së dikush përshamën të në tënë më afru të kallahu me do punë që nuk i ka përmenë Allah në Kur'an. Ose si ka bo Muhammed e Elsam, s'ki garantë për të opëm. Kur s'garantë që Allah dhe në të punë? Lërgohu. Çdo punë që Allah s'e ka, çdo mënyrë të adhurime që Allah s'e ka përmend Kur'an ose s'e ka praktikuar Muhamedi, largohu pesë nga se s'është ajo punë që garanton që afrohet tek Allahu xhallahu ala. Djegu zimet afrohet tek Allahu mëdhor. Mirë, kemi telefonat e inkuadrojmë. Alo, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Deshta një pyetje, para dy javë motrën e ka pas 33 vjet. Edhe kurnati e ka vra motrën teme dhe ka njët. Edhe burën e sojnë e ka plagu, e kje do më thoni ka dollë për para atina, ka deshtë në mbrojt e to. Edhe ato e ka njët. Edhe i kalon 3.000, smineve t'i kam shumë i folje, burën e kam shumë i folje. E mbulesë kjo nuk ka pos, po ka pos plan dhe vnu, po nuk mund të le vnu. Dhe ishta një këshilë të juve do po thoi në shku shëhet, e qështu vështë dhe ishta me ditë. Po. A qështu është një këshilë, a këse kish posë mundësi. Po, e qartë, e qartë. Falim në derit shumë, knatën e mirë. Natër e mirë, natër e mirë. Zotë i më shiroftë motën e juve, Zotë i e lehtësoftë fëmijëve të saj që kanë metë pa nënë, edhe të dhonë në burën e saj Zotë e shëroft nga plagët që i ka marrë, dhe kjo është më të vërtet shqetësuese, që nuk përshkojnë shumë dite, po dëgjojnë për vrasje tillat e të mërshme. Dikur kemi dëgju për vrasje mes mafiozve, uhime plaçkite ka vra, pëse këtu në të mërshme. Tash rrethi vrasjeve është afru shumë, djali vran babën e të mërshme. Për shembull, kunati vran kunatën e vetë, ose kjo këta. Zotë në ruajt nga këto të liga. Allahu në mbrojt nga të të shia. Se për këtë rase mu të se juaj, pa dushim se, kordo që vritet pa drejtësisht, është një loj shahidi, është një loj vdekje që ka shku si viktim e një dore zulumqare. Dhe të kalau gjëllevale është me tretin pësa që më pëton. Shto kësaj faktin që ka qenë kujdesme për Zotin Gjellaluhu, namazën e saj, kam su tjerë, alhamdulillah. Ta gjithë kësh për neve ka të meta, ka gjunat. Por, unë e konsideroj, mi bazën e që e di se nuk guzoj me folemën Zotin, kjo është tek Allah i mëndër, po flasë, mi bazën e që ne japin të drejt argumentet edhe me shpresë tjetë kështu, shpresë tek Allah i mëndër që fakti se qysh ka vdek edhe për çka ka vdek, do më thonë me mbrojt burrin e saj edhe padrejtisht është vrarë,
dhe kush e din çfarë rrethona ka qenë në atë situatë, kundrejt që Allah ka mja shumë fishu shpërblimin e punëve të mira, edhe të me eventuale Allah ka mja falë atën. Nga se me uvra njëri padrejtësisht është nga veprat më të këqija të mundshme që dikush mund të më bëjë. E ajë që vrijet padrejtësisht, në këtë rast kjo grua, kundrejt që të ka Allah Gjallaj Gjallaj do të ketë një tretman të posaqëm, në këtë rast, për dëllim, si kur të kësime vdekë, vdekë normalë. Tash, nuk du me hinë ato detalët e spjegimit, caktimit Allah, gjellëvarë, për nëjë në atë bidin që aja ka pas dhejrë që atë jodë. Nëse së kësime vdekë nga plumbi, kësht pas me vdekë nga diqka tjetër. Për nëjë, më bënë e këtë kapitull, të asaj që tash këshërnu, tash i shko njoja, ka vdekë, ka shkoja. Mirë po, me pa vdekë, për shamu së mundet në komunikacion, Allah në rujtë, me pavdekë, për shumë, për në njësë mujtë caktume, gjithë qka kesh me qenë, e di, ka bo sabër, e kesh përri Allah Gjellera, pa dyshim, kesh të e me qenë, për borën e saj. Mi për faktë që ka vdekë në këtë mënyrë është për te, po thamë kushtimisht në botë në tjetër, pa keq kuptimi, jo në këtë botë, në erga saj, se në këtë botë është mizerje që ka ndodhë, është të merë që ka ndodhë, por po thamë për te në botë në tjetër, është një favor për te, që, do më thonë, ka vdekë në këtë mënyrë. Allahu na mbrojt në të shere, Allahu na udhëzot, na udhë në drejt, na përmesoft Allahu gjendjen, edhe lusë Allahu që këto vrasje të të mershme që pona të merrojnë gjdo dit me kronika, lajmesh ndryshme që të marrin në fond dhe t'i kthemi vëzotit, t'i kthemi mendjes tonë, t'i kthemi Allah punëve tona, e të largohemi nga këto punësia nga se me të vërtet jenë shqetsuese dhe të mershme. Allahu na ndihmoj dhe na udhëzot. Kemi telefonatë e inkuadrojmë. Selamu alaikum, hoqë, desha më t'i bërë dy pytje. Aleikum, selam, urna. Me qënë se ta shtetësia për falët në gjasht, vitri, nëse du me lënë për ma dhalë. Po? Edhe më zënë gjumëri, a bërë mu falë vitri në sabah? Po, e kuptoha, po, të tërë pytje? Edhe pytja tjetër, dhe vlaun e kam me nevojët veçanta dhe me kateter. Për me deshë në bërë namaz, qysh duhet këtu të ashtë po, abdesi e ato? E qartë e kuptum. Parim dhe të shumë Allah dhe të shodit. Amin edhe të i vlem. E së përket jacis, shumë mirë ja bënë. Jacia është herët, jacin e falë në gjami njeri, pa së taj vitin e në mavonë, nga se është shumë herët. Parman, jacia po kryet në gjashë e gjysë, ta nësë njeri bjerë me flajtë, në 10, 11, 12, që zakonisht ta 7, që të bo me flajtë, parna, të herë në sabah, kur falë sabah, mësë falë namaz, se vitin dhe të më kohë një fundit. Në da mirë me lonë njeri, vitin të fundit. Në në detë nëse do më falë më vonë natën, me marë së bepet, me kulisë orën, se që ka të të. Po nëse e zënë gjumi, për shambull, atëherë praktik e Muhammedit Alejsham ka qenë që kur ka ndodhë ka herë me ikë namazin natës, se ka qenë një smurë, ka qenë një lodhër shumë, edhe ka ndodhë kjo edhe për arsye që të namësëndive, qysh me ndodhë, qysh me vepru kur ndodhë, du më thonë. Në më mësu, shiko kujdesi Allahut për gabimet tona. E Aisha radiallahu anha gruaja i thot Muhammedit se kur ndodhte që mos më fal vitin në natën kod vet, e falte në kohën e namazit të duhas. Kur namazit duhas, jo në sabah. Kur lind dilli tash dilli po lind 7 minutë. Domthon, pe 7:20 po them kushtimisht. 7:30. Deri dikun ka 11:20. Këtë kjo periud është ko kur mund është me e kompenzu vitrin. Këtë është kjo periud kur mund është me e kompenzu vitrin. Mirë po, nuk e kompenzon tek, si kurse ke bo kër e falë natën. Tek, që që e falë natën, i ke falë 3 vitrë, ose i ke falë 5. Bërë, so kështu, so më rëndësi, dhe 11 ki mundësime shtu, pa problem. Bo, në kjo është praktike peganëzon, po njëri ka njërë kodis përim, është në ma tepër, po esenës është 11 mu falë kada kada alë. Në rëndësi, i ke falë 3 natën, vitën. Kër da me i kompenzu ditën, në periudën kore kërë për mëna, i falë 4. Do thonë, është të njën nga se namazi i ditës vëndetar është qift. Nërsa natën, vitën është tek. E kështu të kompenzon, e kompenzon vitër. Se për këtë vëllaut që e ki, Allahu ati i ndihmoft, e shëroft, e duju ndihmoft, mu kujtës për te, nuk ka problem. Do më thonë, pse ka atë katetën e vendosur, nga sa është me nevojat posaqme, është njeri me yzër, thojmë në
në gjuhën e fesë, njëri me arsye. Do më thonë, merë abdes për zë namaz, jep një abdes, që në s'ka mësi me leviz, ja ofron legjeni, ose një mani, e kështë më radhë, merë abdes edhe falet. Edhe pse pastaj ka rjedhje, ose ka me vete të ngjitur atë, do më thonë, qesën që indihman të kry nevojët fiziologike, nuk prish punë, dhe. Falet që është atëm. Nëse është me arsye, nuk ka mundë si ndryshe, feja merë parasysh nevojën e ti që e ka, problemin ti që e ka, dhe ati lejot me falë ashtu. Veç merë abdes edhe pastrohet sot ka mundësi, mëra mundësive, para se më falë, para se mërë abdes, pastrohet sot ka mundësi, edhe mërë abdes edhe falët. Pastaj, edhe në që se ka rjedhje, pastaj, edhe pse ka qesën në gjithër me veti, nuk prish punë, nga se është njeri që ka në vëjë dhe ka arsuje. Allah në ndihmo dhe në uzoft, dhe në përmesoft gjendjen tonë shëndesore, morale, gjithë ato që kemi në vëjë. Edhe kemi të rëndat në fundit personë të pojnë, kadrojmë, urnë në ne? Salam aleikum. E kom vetëm një pyetje për juve. Porna. Kemi dëgjuar në poligjeratet të juve se e keni cik kur e dënë dikën për hirtë Allahot, ma të mirë për mja thonë. Po. Dhe deshta me ditë, qysh mune me ditë na që e dënë dikën për hirtë Allahot, cëla që nga të shaja, që nga të regojnë, saksesh qysh me ditë na e kena për hirtë Allahot, është një ato në interes tjetër. Po, e kuptum. E kuptum. Amin. Edhe kjo pyetje, gjitha pyetjet, interesant, po kjo, domthon, është në shërbim të temave tona që po i trajtojmë. Qysh me di se e du dikon për i Allahut xhela xhelaluhu? Fillimisht, pse po e don filonin? Po e du për i Allahut. Çka i bën për i Allahut? Po e du se ky njeri është në rrugë të Zotit. Po e du pse ky njeri mundot me koni mirë. Me bo punë për i Allahu xhela xhelaluhu. A ne për këtë përdua, për. Unë s'pe edu për shumë pëse, s'pe edu pëse dime lujtë mirë, a përdua. S'pe edu pëse është i fortë, jo, jo. Pa edu pëse është njëri mirë. Pa edu pëse, të më thonë, mundohet me kunë në dhëtë zotit, mundohet me bo punë mira. Që ta pa edu, a përdua? Që më ka bo me dashtë? Nuk kam në interes të kësaj bote, faktum për ti, që më basa e du, nëse më jep e du ma shumë, e nëse më jep se du ma shumë, këto së qenë gjyra që përcaktojnë dashnin ti me ndaj ti, jepëtën. Veç për i të latë e du, jepëtën. Për i të latë do më përhi të adhurimin dhe e latë, për i të besimin dhe e latë që e kam, për i të e du, jepëtën. Qëtenë treguësit kryesor, që bi bazën këtu e treguësit mund të masim, dhe ta vlerësojmë vetën tonë se a dojmë dikon për Allah, apo nuk e dojmë dikon për Allah në gjellë gjellë ovëtëm. Dhe kur e dojmë për Allah në gjellë ovëtëm, nga e që eshtan dashnin në zvete, është mi thonë dikujtë për i të Allah të duham tonë. Nga se, pejgamberi sa më, ka qenë një ndaj, njoni ka qenë aty prezent, dhe ka kalu pranë tyre një njëri të caktu. Ka më sëllamu alaikum, a një mirë, ura e ka e cëtëm. E a i njën që ka qenë unë, ka më dërgu me Allah, a përshë që njëri thë po, e këto e du për të Allah. Tha i ke thonë, tha ju, shka thuj, apëm. Sa kjo shton dashni, shton respekt. Tha ndiku të valla s'kam pikë të rrezë, veç po të shoh njëri mirë valla. Një devotshëm, respektuar dhe prindve, i korrekt në punë, për shembull, i vyshëm, i zellshëm, i kujdesshëm, i devotshëm, po dua. S'kam pikë të rrezë, veç pse i mirë. Thuaj një zot, është inkurajim për punën e ty, është inkurajim për angazhimin e ty në këtë merat. Allahu na shtoi dashni mes vetë. E që të jetë dashni për i të Allahot, pa interesa, pa kalkulimi materialiste, ti është të pasër ta, të sinqer ta, nga se kësaj dashni, pasaj Allah jep bereqetë dhe sukses. Zotë i ruet nga gjithë dhe keqe, Allah në mbroft nga njërësht e ligë dhe ligësit e ndryshme, Allah në ruet nga fatkecit e ndryshme të kësaj dunjoje, nga smundjet e ndryshme, Allah në dhe shërim nga smundjet e ndryshme që i kemi, të brendshme, të jashme, qëfar do qofshë ato. Allah i më shërof të vdekurit tanë, Allahu Gjelle wa Ala i shërof të smurit tanë, ja lesof të Allahu brengat e vujt e gjdo kujt që ka brenga, ka vujt e ka mërzi e ka piklim, edhe Zotë Gjelle wa Ala bëf që në mesin tonë të mbretnon paceja, mshira, mirkuptimi, falja, dhe të largohet dhuna, e të largohet rahjet, e kacafytjet, e vrasjet, e pun e tira të këshia. Zotë në ndihmoft, në uzoft, dhe gjendë në përmërsoft. Allah e shpërbleft, takomi një avnash me lejën e Zotit Gjellewala dire tëre.
Zotë ju ndërnovë dhe ju shpërblet. Assalamu alaikum wa rahmatullah.